Flojmë pak, si jemi ne sot në raport shëndetit publik dhe duhan pyrjes? Si pas studimit të bankës botërore në vitin 2023, studimi fundit, ne për të rritur i të mbi moshën 15 vjeç, rezultojmë me 38.8% të nivellit duhan pyrjes që llogaritet ndër 46 vendet që ka nivel të lartë. Ka nivel të lartë. Ndërsa, përsa i përket grup moshëve 13-15 vjetë, që janë studimet serioze, që drejtojnë nga OBSH dhe nga CDC-a në Shtetet Bashkuara të Amerikës, rezultojnë që ne nga 5 vite kaluar kemi përsëri rritje. Në qovë se mesatarja e Evropës është 10.6 që pjetë në këtë grup moshë, janë 7-at, 8-at, 9-at, klasat 7-at, 8-at, 9-at, ne jemi në 15.2%. Përsa i përket produkteve... 5 pik mbi? Po, mbi 5 pik. Dhe njëkosisht një qovë se mesatarja e produkteve elektronike në këtë grup moshë logaritet që është 5.1%, mesatarja, ne jemi 9.2%. Pra, jemi në shifra më të larta. Zotëria që është në lidhje nga Suedia, thotë janë shumë mbrapa në këtë drejtim, sepse Suedia... pritet të shpallet vendi parë me 5%, nivelin e pirës duanit, duani me djegje, dhe njëkosisht suedezët, irlandezët e vendet tjerë përdori në snusin suedez, që mbahet si qemçakiz. Që bjetë në farmacia, apo jo? Po, dhe jo, nuk shitet në për farmaci, shitet në për, do më thënë, në për treg, që mbahet dhe futbolistët si Haaland dhe një tjetë që përdori në gjandesheve të futbolit, dhe ka jurë në mod edhe grup moshat e reja këtu që imitojnë. Dhe njëkosisht një lajmë, Suedia ka ullur në 21% së mundjet kancerogene vetëm nga përdorimi snusit suedez. Dhe njëkosisht ka rren në krasimi vendet e Europës, dhe njëkosisht e shullur vdekshmëria nga pire e duanit, nga së mundjet që shkakton duanpirja, në 24%. Dhe një kompani, Reitans në Suedinë, datën 20 maj, që ka dhe grupin e dyqaneve 7-11, ka vendosur, do më thënë administratori, që të eqi produktet e duanit me djegje, edhe pse di që do të... Do ketë më pak. Do të ketë umbje, po pregatitet që po jesh. Kaj solidar. Po, kaj solidar dhe të kalujnë në produktet e reja duanit. Këto janë për Suedinë me që... Do më thënë, Suedinë është... vendi numër 1 që ka shkencarë suedez